Projekt Kodi Civil nuk ka kaluar në leximin e parë në Kuvendin e Kosovës. Pika ku deputetët nuk bien dakord është neni i cili do të mundësonte hartimin e një ligji të posaçëm, ku do të lejojë regjistrimi i bashkësive civile ndërmjet personave me gjini të njëjtë. Votat kundër ishin për të ndaluar që të mundësohet kjo bashkësi civile. Blert Morina, personi i parë në Kosovë që ka ndryshuar gjininë dhe emrin, thotë se po bëhet shumë zhurmë për asgjë dhe se kodi bie ndesh me kushtetutën e vendit. Kesa jone vetme ka qenë kjo, që në kodin civil, tek neni martesës, të thuhet që martesa, të drejtën për martesë mund të ashtrojnë dy persona, dhe jo burr grua ashtu më radhë. Me njëherë në nenin e martesës, thotë që bashkësi civile mes dy personave të seksit njëjtë do të rregullohen në të ardhmen me një listë veçantë. Në ne, ne jemi të folë për një qasje diskriminuese, sepse po përjashton një grup dhe po thulet të rregullohet në të ardhmen me listë veçantë. Pse shtrohet pyetja? Pse duhet kjo të rregullohet në të ardhmen dhe jo tash? Në projekt Kodin Civil thuhet se martesa është bashkësi e regjistruar ligjërisht ndërmjet dy bashkëshortëve të sekseve të ndryshme, me anë të së cilës ata lirshëm vendosin që të jetojnë së bashku si burrë e grua. Por në nenin e radhës thuhet se bashkësitë e regjistruara civile në ndërmjet personave me sekse të njëjta janë të lejuara dhe se kushtet dhe procedura lidhur me këtë rregullohen me ligj të veçantë. Për sa i përket ligjit që lejon martesa ndërmjet gjinive të njëjta, edhe qytetarët e Kosovës kanë mendim të njëjtë pak a shumë me deputetët e kuvendit. Të kryeni ligje të tjera që janë më rëndësi për këtë popull dhe për këtë ligj është i mbrëmti. Allah e na rujt, kur s'ka ndodhur asnjë. I hop Zoti ata që vojnë këtë ligj. Jo, nuk jam me kalu ligj. Jam kundër asaj. Se Zoti neve nuk na lejon edhe feja dhe Zoti nuk ka thonë ashtu. Është natyrale martesa mes dy gjinive të kundërta. Të pakt janë ata që e mendojnë ndryshe. Është absurde, pse na mi janë ndalu dikujt tjetër dashnin. Nëse kanë qef, mu martu edhe dy gjinijat bashk, për mu nuk është problem hiq. Deri tani, martesat e gjinisë së njëjtë lejohen me kushtetut, por nuk janë lejuar me kodin civil dhe ligjin për familjen. Në kushtetutën e Kosovës, thuhet se në bazë të pëlqimit të lirë, çdo kush gëzon të drejtën të martohet dhe të drejtën që të krijojë familje në pajtim me ligjin.